Mungesa infrastrukturës bëri që banorët e fshatit Porondino e bashkinë e Kuqovës të nisin protestat. Sipas tyre vetëm gjatë këtij muaji banesat e fshatit janë përmbytur disa herë, si pasojë e mungesës së infrastrukturës dhe shërbimeve që bashkia ju detyrohet me ligj. Banorët ankohen se kanali ka më shumë se 8 vjet që nuk është pastruar nga bashkia, ku edhe pse janë ankuar disa herë, askush nuk ka marr asnjë mas për pastrimin e këtij kanali. Kemi frikë të bjerë shi se gjithnjë e un s'ka kat njeri me lopatat, ai mbushet kanali edhe vjen të gjithë ujë të neve. E para këtu nuk funksionon pushteti lokal. Se po të funksionojnë pushteti vendor, pastrohen, ben, tashi për mua duhet kontrollor tëra pushtetat që çka kanë mbledhur. Fusin plerat e lopëve, çka ku mbledh ujë këto kolektorët që vijnë nga lart, edhe bllokohet kanali. Kjo poshtë nuk të reqe edhe këtu lagja ne partiju në bytëm komplet. Në ka bërdem në shpi, në ka bërdem në pem, në perime, në tokën, dhe se është me infekcion nga kanal ujë zezë. Di, për nësë mune fëmijë, për që në fëmijë spital. Njëm dyo për që në fëmijë spital. 8 vjetë që nuk është vendorë fare. Mungesa e pastrimit të kanalit të okullimit ka sjellë përmbytje disa herë në zonë, teksa dëmet sipas banorëve janë të pallogaritshme.